që patjetër interesohet për natyrën, për plazhin, për malin shqiptar, po gjithashtu si thash edhe për mali apo plazhi, çfarë preferohet më shumë? Bruna, them drejtën në eksperiencën tonë, tashmë kemi 18 vjet që operojmë. Në fillim ka qenë mali, po të them, para 8 viteve apo 9 viteve, kur ne shkonim në Londër, në Stockholm, apo në Basel, në një event turizmi, po të them, me siguri që ka qenë për fajtë të tyre, po një pjesë e madhe audiencës që vinte dhe frekuentonte këto lloj aktivitetesh, nuk i shkonte mendja që Shqipëria ishte në mesdhem. Kjo është për fajtë të tyre, absolutisht, nuk është faj Shqipërisë për këtë, këto kanë qenë base vizitorë të një kulture mesatare poshtë, por njerëzve nuk i shkonte mendja që në Shqipëri mund të vihet me fëmijët apo me të dashurën apo me kompaninë dhe të bëhen pushime plazhi. Dhe kjo e plazhit është një fenomen, le të themi, pak me eksperiencën time rreth 10-12 vjeçar. Edhe ka vajtur sigurisht me një ngritje, me një boom të jashtëzakonshëm në këto 7 apo 8 apo 7 vitet e fundit. Për këtë ka kolegë që janë të specializuar, kompani që janë specializuara në pushimet e plazhit. Ata dinë më mirë të thonë, me sa më rezulton mua për momentin, plazhi shqiptar i Adriatikut është target i një turisti që vjen nga Europa Lindore, shumë i respektueshëm absolutisht, edhe plazhi shqiptar i Jonit, i Jugut, është target i një turisti me pak më shumë buxhet, edhe që targeton këto plazhet pak më të shtrenjta, sigurisht mbase më të rejse të Jugut. Megjithatë, që të shtoj edhe këtë, në eksperiencën time, kur ti flet me një gjerman apo një zviceran dhe ai thotë që unë dua të shkoj me pushime në Mesdhe, në ëndër i del një plazh me rër, jo një plazh me guriçka. Kështu që plazhin me rër mund ta gjejnë shumë mirë, është plazhi Adriatikut në Durrës, në Vlorë, në fantastike, po në Tale, po në Velipoj, po në Patok, po në Darzel, se neve kemi kaq shumë plazhe dhe shumë shpesh bëhet një debat, edhe përqendrohet debati në Palas, edhe në Durrës, edhe duket sikur turizmi ndonjë çirë aty, po që janë kurative, sikurse është ai Darzezës. Po plazhe, po lumenj, po liçene, po male, po fshatra, po personazhe, po atraksione etj. Domethën bëhet ky muhabeti i turizmit, edhe më vjen keq ta shoh që shumë shpesh përfundoni gjithë në plazhin e Palasës.